Unë kam jetu kohën kur kë erdhin pushtet. Situata në Rusi në atë periudhë u acaru jashtë masët nga lufta çeçenëve. Në asnjë mënyrë nuk mposhte Çeçenia. Për kuriozitet, Çeçenia ka 400 vjet që lufton kundër rusëve në forma nga më të ndryshme. Përkonde me kryengritjen e dytë çeçene, ardhja e këtij. Jo, më fal. Çeçenët ishin në ofensivë. Ushtria ruse psonte humjet pa imagjinueshme në Çeçeni. Në atë periudhë flas. Po pra, ishte kryengritja e dytë në atë kohë. Çeçen. Dhe çarqet diplomatike gjithmonë qarkullojnë thashë theme, por që shumë prej cilëve janë të vërteta. Fillun me hedhë në erë pallatin qytetet në ndryshme të Rusisë. Akuzonin Çeçenët. U hollë një pallat dikon 10-11 kaç në Moskë, në erë, kur kam pa gropën, kam shku mas 3-4 dish, një gjana pa imaginushme, komplet pallati, ba gropën një 20 meter. Faj i Çeçenëve. Që atëherë, fillun me qarkullun qarqet diplomatike, që këte po bajnë vetë rustë.